A e dini se çdo njeri në botë ka diku një sozi? Një person që i ngjan pothuajse identik, me të njëjtat tipare fytyre, të njëjtin shikim, por që jeton një jetë krejt tjetër. Me mbi 8 miliardë njerëz në planet, shkencëtarët thonë se kombinimet e tipareve të fytyrës nuk janë të pafundme. Kjo do të thotë se diku larg mund të ekzistojë dikush që duket si ti, pa qenë fare i lidhur me ty nga gjaku. Disa e quajnë rastësi, e të tjerë e shohin si një mister të jetës. Rrjetet sociale dhe teknologjia e njohjes së fytyrës kanë zbuluar dhjetra raste reale ku persona nga vende të ndryshme janë identifikuar si sozi. Studimet tregojnë se ngjashmëritë fizike që nuk kanë lidhje gjaku janë të zakonshme dhe të shpjegueshme shkencërisht, por jeta dhe përvoja e çdo njeriu mbeten unike.